Po e keqi që ka përfshirë gadishullin italian, ka sill gjatë këtyre ditve shi me erë në veridhe në qendrë të vendit, e cila më pas është spostuar në Adriatik dhe në jug. Rajonet më të goditur janë Marke dhe Pulja, por ka pasur dëmet të mëdha edhe në zonat të tjera, ku ende rreth 55.000 familje janë ende pa energji elektrike. Në Marke, ku të njëjtën humbi jetën një grua për shkak të erës së fortë, janë rrëzuar mbi 60 pemë. Disa banor të mbetur të izoluar për shkak të një orteku në Monte Monaco janë shpëtuar nëpërmjet një operacioni të vështirë shpëtimi me helikopter, ndërsa në Abruzzo, përveç dëmtimit të linjës elektrike dhe shpërthimit në rrjetin e shpërndarjes së gazit, ku mbeten të lënduar 4 persona dhe mbeten pa energji elektrike dhe në të ftohtë qindra të tjerë, një sër qytetesh kanë mbetur pa ujë të rrjedhshëm për shkak të dëmtimit të tubacioneve nga rrëshqitja e dheut. Stuhia e fortë që shkaktoi situatën e vështirë po qetësohet, por pritet që në fundjavë të rinisin sërish shirat, ndonëse në përmasa më të reduktuara.